14 shtatori ishte hera e fundit që shikuan direkt në sy njëri tjetrën. Pas shumë përpjekjeve të perëndimit që kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić të ulen sërish në tavolinën e bisedimeve, një gjë e tillë do të realizohet të mërkurën e 26 qershorit, ku dyshja ka pranuar një takim trepalësh në Bruksel me kryediplomatin evropian Josep Borrell. Sipas partisë në pushtet, fajin për zvarritje e për këtë pauzë 9 mujore të takimeve të këtij niveli e ka Serbia. Sipas deputetit Armen Muja, në këtë takim duhet diskutuar seriozisht neglizhenca serbe ndaj zbatimit të marrëveshjes së arritur në Bruksel e Ohër. Kosova duhet të rezervohet nga zbatimi unilateral aty në detyrimeve, por në të kohë duhet të manifestojë qëllimin e saj që në mënyrë konstruktive të jetë gatshme të zbatojë ato detyrime në rast se marrëveshja e ndevlen, që besoj që do duhet ishte, pra kërkon dy palë për të zbatuar ajo marrëveshje. Teksa nga opozita, pritjet janë se ky takim do të merret me gabimet që ka bërë kryeministri Kurti. Sipas shefit të deputetëve të PDK-s Abelard Tahiri, gabimet e kushtueshme të kryeministrit kanë bërë që në takim Kosova të hyjë si fajtore për mos zbatim të marrëveshjes. Komplet angazhimin në këtë takim, pra të dialogut, në takimin e radhës, do të jetë në temat të cilat i ka prodhuar kryeministri Kurti këto 2 vite e gjysmë, vetë menaxhimi i komunitetit serb, që lidhet edhe me draft statutin, që implementuat përmes draft statutit që kryeministri i Kosovës nuk merr pronësi. Ndërkësh nga LDK-ja, Armen Zema i kërkon nga qeveria që të jetë më suqel për dialogun dhe asociacionin. Ta përdojmë si thirrje për qeverinë të jetë e përgjegjshme në atë çka do të bëjë tutje. E përgjegjshme nga atë që kemi pa me aneks marrëveshjen e Ohrit dhe përgjegjshme për marrëveshjet e cilat janë të dakorduara dhe janë të përkrahura edhe nga institucionet e Kosovës, por edhe nga mekanizmat dhe partnerët ndërkombëtar. Ndërkësh BE ka bërë të ditur se dyshja Kurti Vučić kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre dhe në njoftimin e zyrës së Borrellit thuhet se emisari Lajçak do të zhvillojë takime të ndara me liderët nga ora 15, pasuar më pas nga një takim i përbashkët trepalësh. Tutje në këtë njoftim bëhet e ditur se takimet do të analizojnë atë që është arritur në dialog në nutheqjen e përfaqësuesit të lartë dhe do të fokusohen në rrugën përpara.